Të dhënat e gjithpranuara tregojnë se në Shqipëri jetojnë të paktën 65.000 diabetik, por shifrat reale janë shumë më të larta, pasi edhe vetë diabeti konsiderohet si sëmundje e heshtur. Por alarmi i ngritur nga mjekët endokrinolog, është fakti se diabeti po prek gjithmonë më shumë moshat e reja dhe fëmijët. Ky shqetësim konfirmohet edhe në qytetin e Fierit, ku rastet e pacientëve të zbuluar kanë zbritur deri në moshën 10 vjeçare. Kemi raste që janë të prekur të rinj dhe sidomos tek kjo vihet re tek personat me mbipesh trupore dhe obezitet. Dhe njëkohësisht kemi edhe raste të diabetit tip 1 që janë dhe mosha edhe më të vogla, rreth 10-13 vjeç. Për fëmijët e prekur nga diabeti nuk ka statistika të plota në të gjithë vendin, ndërsa për llogaritet që vetëm në kryeqytet të jenë mbi 1500 të tillë. Në Fier çdo muaj zbulohen rreth 50 të prekur nga sëmundja e diabetit, duke konfirmuar trendin rritës në të gjithë botën. Shifra mujore që ne kapim në kabinetin ton është gati 50 raste të reja në muaj, duke arritur në vit deri në 500 deri 600 raste të reja me diabet. Për sa i përket numrit në raport me popullsinë, shifrat janë problematike. Mënyra e ushqyerjes dhe jeta sedentare radhiten mes shkaqeve kryesore për shtimin e rasteve të diabetikëve.